Përshëndetje të dashur miq, përfundimisht Albin Kurti më la pa fjalë. Ajo tallkeqja me Edi Rama, duke i lexuar nenin e Konstitutës përpara ambasadorëve të Quintit, i tha Edi Ramas në takimin e radhës me në Ballkanin e Hapur me mikun tënd Vučićin, prezantoi edhe për shqiptarët. Duke pra i përmendur pikërisht Konstitutën shqiptare. Edi Rama është vasali Beogradit. Me e keqë që Vučići nuk ishte në 32 vjetorin e partisë socialiste. Ndofta, në 33 vjetorin, ata dojnë takuar më shumë se 33 herë dhe në të numër simbolik, Edi Rama do tjetë përsëri me Vučićin përqafuar. Kështu e me të vje shqiptarët. Kështë fatalitet, Albin Kurti më ka bërë të ndjen me fletë. Faleminderit Albin.